Horoskopi ditor, data 8 mars 2024, parashikimi astrologjik i yjeve. Juftojmë të abonoheni në kanalin ton të YouTube për të qenë të parët për parashikimin astrologjik. Dashi, një shtyse fort do t'ju çojë të bëni disa kërkime në prapasken, të kuptoni se kush është krye dhe se si mund të bëhen të mundura gjërat, është kritike për suksesin tuaj, mos bëni asnjë lloj paraqitje derisa të kuptoni se kush i mban çelësat. Demi, përvoja juaj u ndihmon t'ia dilni mban me njerëz në të gjitha sferat. Në vend që të qëndroni larg atyre që janë të ndryshëm, ju përpiqeni t'i kuptoni ata. Si rezultat i saj, populariteti juaj është shumë i lartë. Çdo kush dëshiron që të bëjë me ju sepse e di se si mund t'i ndihmoni të tjerët. Binjakët, në shumë bujare parash, të cilat janë të profesionale dhe të ardhura nga puna, përdorni për të mbështetur karrierën tuaj. Investojeni përsëri në punë dhe mund të filloni me biznesin tuaj apo dhe për pajisjet e teknologjisë të fundit. Gafordja, ju e kuptoni se çfarë bën të tjerët të pëlqejnë tek ju. Kjo është një gjë që do ju ndihmojë në krijimin e një marrëdhënie të frytshme. Në vend që të përpiqeni të ndryshoni partnerët tuaj si në dashuri dhe ashtu në biznes, do të gjeni pikat e tyre të dobta. Luani, për ju të dashur Luan, thuaj se të ndihesh mirë është thjesht çështje vullneti. Është e rëndësishme të shmangni ushqimet dhe aktivitetet që i shkaktojnë probleme trupit tuaj. Shkruani një listë rregullave që duhet të ndiqni. Brenda disa ditësh do të ndiheni më mirë në angazhimet tuaja të përditshme. Virgjëresha, një romancë intensive ju bën që të ndiheni sikur po ecni në ajër. Mendimi për mos qenë më askënditur përveç dashurisë tuaj ju shkakton panik, pasi mbani mundësitë e hapura dhe tani keni një marrëdhënie që u mbush me lumturi. Është shumë e rëndësishme që të ndiheni single dhe i lumtur dhe derdhni energjitë tuaja në një projekt kreativ. Peshorja, kënaqeni dëshirat tuaja për të shijuar bukuritë e natyrës. Bëni një shëtitje në park dhe bëni një shëtitje me biçikletë ose dilni me makinë e qytetit. Komunikimi me tokën dhe qiellin do t'ju vendosë në problemet me perspektivën e duhur. Akrepi, ju i thithi informacione si një sfinxher. Kjo do të jetë një kohë e mirë për të studiuar apo dhe për të marrë pjesë në një testim. Memorizoni të gjitha detajet dhe duhet të kushtoni vëmendje dikujt që performon në detyrat tuaja të ndryshme dhe ka një ndikim dhe implikim në to. Dikush do të impresionohet në aftësitë tuaja dhe do të kërkojë që të dilni me të. Shigjetari, të ndani kashtën nga floriri do të jetë një ndër specialitetet tuaja në vijim në botën tuaj profesionale, por jo vetëm dhe në përditshmërinë tuaj. Nëse keni menduar të hapni një biznes nga shtëpia, duhet ta bëni tani, do ta shihni se shumë shpejt do t'ju vinë para. Britsjapi, jeni të ndershëm në lidhje me dëshirat dhe nevojat tuaja. Ju ndoshta do të keni një ndryshim të madh, por njerëzit tuaj të dashur duhet të vijnë më parë në dijen e këtyre situatave. Çdo kush kërkon kohën e tij për të përshtatur këtyre ndryshimeve. Shenja 11 zodiakale, pra ujori. Besojini instinkteve tuaja të dashur ujor rreth botës profesionale dhe parave. Thën kjo, pak po e sigurt që fuqit tuaja janë bindëse dhe të forta. Ju do të gjeni klientë të rinj dhe do të jeni me më shumë porositë se zakonisht. Një pjesë të pagesës do ta investoni rregullisht në një fond. E 12-a zodiakale peshqit. Ju keni miq në pozicione të larta, përdorini këto për të ndihmuar në projektet personale dhe ka shumë rëndësi që të përdorni lidhjet tuaja sociale në avantazhin tuaj. Thon kjo nuk ka asgjë të keqe. Shumë njerëz janë në pozicione të famshme pikërisht se kanë kërkuar ndihmë. S'ka arsye pse mos i bashkoheni në radhët e tyre.